Do e bëjmë personal. Dhe ajo është Kjo video është premtim, është premtim. Ju e keni pas sa i marrë premtimet tonë, Shago jashtë me dhinja dhe i ka marrë gjithmonë premtimin kur ju ka premtu spektakël Santiago Bernabeu, ka kanë gjithmonë i garantuar edhe me kanë të lujt, edhe me kanë të lujt dikur lagje për lagje. Kjo video është vetëm për Stenaldon, i cili aktualisht vazhdon në garën e tij. Ju urojmë suksese, Shumë suksese. Shumë dhe Fituesit, shumë suksese fituesit. E fituese që ti qysh mos lejohet me thënë është. Si arbitri për ne. E, ti po, jam arbitër. Tash, kur dalin përveç xhiros makinë që kam me bë me mua dhe me Lunën, do e takojmë dhe me Shakon e vërtet dhe do bëjmë diçka shumë bukur për Stenaldon, Shumë bukur, shumë bukur. Dhe japim edhe ne kontributin tonë. Dhe kontributin tonë për te, pavarësisht a fiton a s'fiton, dhe unë ka fitu, edhe të Shako e ka fitu, kjo është e rëndësishme. Kështu që sot dalin, Stenaldo të presin unë dhe Shakoja. Por në fillim të bash komentin, ja, mos Ndërkohë, nuk është premtim, po është angazhim. Angazhim. Po apo jo? Angazhim. Po apo jo, vetëm në Hajde telefonin e Shakos. Telefonin e Shakos live. Pastaj edhe në telefonin e Luizit. Me hy Luizin Big Brother është një lloj si më kthy Messi me lujt me Barcelonën dhe Ronaldo me Real Madrid. Me pa ndeshje futbollit pa komentin e Shakos, është si mi thonë Stenaldo, shikoj ata ti. Gjithsesi, fokusi është vetëm tek.